është dëshira e madhe që të gjithë në të cilët shpeshere e promovojnë veten si kalorësit e kësaj feje. E promovojnë veten si ensart e kësaj feje. E promovojnë veten si të dalluarit dhe të veçuarit në këtë fej. Madje, shpeshere logarisin veten se na jemi gurabat në një kohë kur shumica e dynjas kanë marë mas dynjas edhe e kanë lonë mas dore fen edhe nuk dojnë meni për mësimet e fes. Që kur ta shoshisim këtë fjalë dhe këtë deklarim dhe këtë parull, delse nuk është edhe aq e vërtet, ma te për është deklarat dhe parull se sa është realitet. Andaj, nëse dëshërim që kjo të bëhet e vërtet, atër të gjithë na duhet të bëhemi hizmeqarët, shërbetorët e kësaj feje. Ta shërbim këtë fe me të gjitha potencialet dhe kapacitetet që i kemi. Duke filluar që nga ajo intelektuale, ajo emocionale, ajo fizike, ajo ekonomike, e kështu me radhë. Andaj të gjithë na kemi mundësi shumë për ta shërbim këtë fe. Mirë po, jo të gjithëve, Allahu në ndihmon për të dhanë shërbimin dhe kontributin për ngritjen e kësaj feje. Sa e herë ndodhë që ne kemi mundësi të japim kontribut, mirë po në mund shejtani edhe elam pasdore shërbimin e kësaj feje, kontributin për këtë feje. Mas paku që na mund të bëjmë është të bëjmë sebeb për të thirë në xhami me veten namaz kujshit e tonë, shokët e tonë, kolegët e tonë, ata që i kemi afër nesh, edhe sot, me një letër që ja qënë në përmes telefonit tanë, apo rjetëve të ndryshme, ki mundësi dhjetra dhe qindra vetëve të dërgojsh letër dhe të informosh ata. Mirë po, shpesh në bonvaki që edhe kaq nuk kemi guxim dhe vullnet të bëjmë, e mos flasim për punë tjera që duhet ndoshta në momentet caktume ta shërbejmë këtë fe me pasurin ton, po madje edhe me jetën ton. Aje që sot nuk ka mundësi me shpenzue disa sekunda për të informue besimtar për një ibadet me rëndësi dhe me pesh, si ka mundësi aje nesër me dhonë pasurin e ti, ose me dhonë jetën e ti, për të ngritë fjallën në Allahut subhanahu wa taala. Pa dyshim se kush dështon këtë test të vogël, ka me dështu edhe në atë testin e madhë, edhe të rëndë nesër Zotin në rrët. Dhe për këtë shkak, dëshira jonë është që se cili për neve, në ditet që ai bëndë një aktivitet, bëndë një ibadet, merë pjesë në një tubim të dituris, të bëhet sebeb që të merë me vetë dhe dikan tjetër më shkon vetë. Të bëhet sebeb që të thirë me vetë dikan tjetër më shkon vetë, që të merë sevapin e vetë dhe sevapin ati, pa ju paksu ati sevapi heqë, si shkarë në hadithet për nga meri sallallahu aleyhi sallam, dalu alel khejri ke failihi, aj që ja të regon dikuj një të mirë, e ka se vapin si aj që e bën atë mirë.